Ashtu si kurse e dim, ish konkurentja e firma VIP, Gloria Meshi, prej kohësh është në një marrëdhënie me djalin e Valbona Selimllarit. Në një intervistë të zhvilluar së fundmi, sa për vjerën e ardhshme, për të cilën ka folur her pas here, modeli u shpreh me shumë vlerësim duke treguar edhe si është Valbona për te ekranit. Është shumë e dashur, shumë e mirë, ashtu siç e njohim të gjithë. Mendoj që pikën më të madhe ajo e ka për edukimin kaq të mirë që u ka bërë fëmijëve, sepse është një djalë shumë i edukuar dhe unë gjithmonë mendoj dhe ja kam thënë që duhet të jesh shumë falendërues për mamin që ke, je ky që je sot dhe ke këto vlera për shkak të saj. Por anën e kujt mban vjera në debatet e dy të rinjve? Ajo mban anën e së drejtës, duke qenë se dhe ne nuk debatojmë. Na zgjat 5 minuta, më pak se 5 minuta nuk e çfarë anë të mbash se e zgjidhim. 5 minuta e kemi. Në fakt, deri tani nuk kemi dëgjuar apo lexuar asnjë VIP të flasë keq për vjerën apo vjerin, sidomos kur janë të ardhshëm.